Adisi dhe Fifi vazhdojnë romancën e tyre të dashurisë që lindi pas eksperiencës së kësaj të fundit në Big Brother VIP Albania. Me një lidhje të bërtashmë publike, Fifi dhe Adisi nuk fshihen dhe dashurinë, por edhe konfliktet i bëjnë në sy të njerëzve që i ndjekin. Së fundmi këngëtare ka postuar në Instagram një foto të saj dhe gjithëmendja e mori komenti Adisit, ku i thotë të fshi këtë postim. Hiqe këtë postim. Pse? Ja kthen Fifi. Hiqe, kaq po të them, apo si edhe me të verdha. Fiks pra me t'i shpu sytë, edhe pse gabon, unë do të ha të krejt, ka thënë Adisi. Ndjekësit janë argëtuar nga xhelozia që Adisi ka shfaqur haptas për Fifin.